Për shëndetit të dëshën, mi shmirë se erdët në A2 Biznes, unë jam Aurora Sulqe. Prej javësh, fermerët kanë protestuar kundë skemësë të vëshës duke derdhur edhe qumëshi në rrugë. Një prej tyre është edhe Alfred Nebiu, i cili pas vitesh të tëra në emigracion, vendosi të kthejnë atë dhe për të ngritu një fermë për mjelje në lobëve. Besimi se gjera do të shkonin mirë, është ju të investon dhe të gjitha kursimet e ti. Por sot, disa vite më vonë, a i shërë biznesin në vështirësi. Si rasi Alfredit ka me qindra në gjithë vendin, me disa prej tyre, gazetari Angelo Aruni, bise në lushnje. Ndjekim materialin e përgatitur. Besimi ishte ajo që e ktheu pas gati 3 dekadash në emigrim, Alfred Nebion të investonte në vend lindje. A i vendosi të zbatonte të njëtin model biznesi si në Itali dhe të hapte një ferme me kushte moderne për mjelje në lobëve. Kaluan 28 vjetë në Itali, gjitë investime, gjitë kursime që kam bërë në 28 vjetë erdha i hova këtu. Me blerjen, me investimet brënda, me lopët, e me gjitha ka vajdo të 700-800.000 euro. A shtetit 0 lek, kam të saborë gjemë bank. Sot a i e shqesi për marjen e ti në vështirësi, numrin e krerëve në rënje, nërsa besimin për të ardhme në ka humbur. Asë që bëhet lafë përfitime. tu vetëm për mbjetesi jemi misot kjo është një ferm për shumë që mund të japi 30.000 litre qumësh, sot jep 600 litre qumësh. Mund të 7-8 punëtor, ka të punësuar një, janë vetëm mund. Si Alfredi ka dhe shumë rastet tjera të tjera emigrantës të rikëthyre për të investuar dhe për të siguruar një të ardhme, por e vetë me gjë që kam djerë me para të kursyra, janë vetëm më borgje. Unë jam këthyrë 2 menë nga emigracioni, kam investuar, kam bërë një ferm të vogër, lopësh, kam e një me të kokë, dhe kam rrethja 8 vjetë që punoj, punoj 2 metorë vetë, me një familjerisht, dhe jam e humi, jam e borgje. Ndryshimi skemës të të vëshës ka bërë që grumbullu e si tablinë që e fermerve me 39 lek për liter, nga 27 lek më parë. Altini është një përjatyre që doli në protest duke derdhur qumshin. umshin. Kemi qësh një anë që fabrika nga kanullu shmimin e që dhe ne po evuem në, në, në gjepa tonë janë po ikin lekë. Ne të paktën punës për kërkojmë, vend punë në përzyras për kërkojmë, ne punë e kemi nëritu me, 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 me sakrafica tona, me mundet tonë, të një në në linit punoj, mos e në thoni më mirë i shqisë, në i hik një fare dhe ne të mledhe mende në tikim në migrim këmë i qenë her tjera. Qeveria ta shmë ka ofruar një skemë rimbursimi me 10 lek për liter qumësht të shqitur këndrejt faturës, por fermerët shprejnë skeptik se të gjithë të arin të përfitojnë. Ndërsa në rastin e shumë fermerëve të mëdhenjë si Alfredi, edhe kjo skemë nuk ndihmon, pasim bështetja qeveris kufizohet në 700.000 lek për subjekt. Dëshirë do kënë të gjithë, po, sma, ma mërë menat që të të dalit do, sepse a i infermieri me dikok lopat i të pakoj kontribut e sigurime shokjerore, së ku do të gjej? Sa litra që qumër dërzojnë në të marrë marjet e qinë lekshin? Në që sonë dërzojnë, 10.000 litra qumër dhëtë i marrë gjithë ato lekë, edhe për gjithë vitin. Nuk e kuptoj që është vetëm 3 muajshë e 4 muajshën. Por si do të funksionoj skema e kompensimit? Zëvendës Ministri i Bujësis, Dimitër Kote, zbardhë një intervjist ekskluzive për a 2 sjene në detajet e saj. Duke një sushin nga kushtet që duhet të plotsojnë fermerët e deri tek mënyra se si do të bëhen pagesat. Nga 22 prili, fermerët që meren në prodhimin e qumshtit mund të aplikojnë për të përfituar kompensimin 10 lek për liter. Zëvendës Ministri i Bujësis, Dimitër Kote, shpjegon ekskluzivisht për a dy sjene kushtet që duhet të plotsojnë fermerët ku i pari ishë registrimi dhe pajisja me nipt, që do të mundsoj që të marin dhe të japin faturë. Por si do të funksionoj skema? Fermerët dorëzojnë faturat e qumushtit që kanë marrë nga pikat e grumbullimit ose përpunimit i qumushtit i dorëzojnë në këto agropika për të marrë vlerën e qumushtit nga janari dhe i në djetor të 2019 Kurse një fermeri cili nuk kanë një fermeri, nuk kanë menduar të registrojtë në njëherë, i duhet një ditë që të shkojnë në zyrën të atimeve, kum gjërë njiptin, paguan 3 muaj sugërime shëqërore për vitin 2019 nga momenti që aplikon 3 muaj. Për zëvendës, Ministrin skema kompensimit është ndimë direkte për fermerët e vijëllë, pasi për ata të mëdhëjmë, bështetja financiare do të kufizohet në vetëm 700.000 lek në vit. E për të folur më shumë lidur me skemën e kompensimit Ministrisë të bujësis, por edhe me skemën e të vëshës, por gjendjen e bujësis dhe blektoris shqiptare në tërsi, kam kënajsin të kemë sot në studion A2 Business, zotin Edmond Panariti, ish Ministri Bujësis. Mirë së erë dhe profesor. Falimderi profetesën, kënajsi që jam të me ju. Skema e kompensimit 10 lek për liter qumësht të shitur. A është një ndim reale për fermerët? Ja, është një propagandë, është një farsë, se e parave të alukuar është komplet e pamjaftushme dhe unë vënë në dyshim nëse dhe dhe të zbatohet kjo skem. Unë mendoj që kjo është thjesht një uh, kunder uh, ofertë në uh, thojnëza uh, e tipi si përmënda pak më para farsë e qeverisë për balë protesave në rritje të fermerve, të cilët praktikisht janë në pakt prakt të falimentit, pasi qumshi tyre prodhohet aktualisht rrë 20% me kosën më të lartë dhe sa qumshi në bashkimin e Europian. Cilat mund të ishin uh, në dëryri direkte për ndihmuar këtë kategori dhe për të ullur këto kosto që ju përmëndë dhe që bën prodhimin vëndas të uh, jo të uh, vantajuar, krasuar me produktet e importit? është që është politik, është që e kriminisit, është që e Ministrisë Finansëve, nuk është që e Ministrisë Bujësisë, uh, pasi uh, praktikisht të vëshejë që aplikohet në dorëzimin e produkteve të bujësis, në pikët e dorëzimit, këtu përshjet qumshi, po jo vetëm qumshi, frutat përrimit, që përdojnë bujësia, ngarkohen me të vërshën më të lartë në Europë dhe në rajonë, 20%. Jo vetëm kaqë, por ajo që e hodhin në tokë bujësin, prodhimin bujësor dhe blektoral, është që nëse uh, gjatë periudus që kemi qënë në, në qeveri në koalicion me partinë socialiste, bëshë rimbursimi në masën 20% i të përshës, tashmë nuk bëhet rimbursimi në masën 20%, po vetëm 6%. Do të thotë 14% i ngarkohen si kosto uh, ekstra uh, i prodhimit bujësor dhe për i dojë bëjnë atë të, të pak konkurushen. Pra ndaj, kjo shtonë natyrisht koston e prodhimit, prodhimit bujësor e bëjnë atë të pa uh, absorbushën nga tregu për ersyës, sepse si shtash pak më përpara, për kostoja e një litër e qumësht në bashkimin e Europian është mesatarisht 20% maj ullët se ajo e qumësht të vëndas. Këtë do të thotë që pikat e grumullimit do të orientohen tashmë drejt importit dhe nuk do të vëndas. Po fëse qeveri e ndërmerë një skem të tilë? Kush mund tjetë qëllimi në kushtet kur shtojnë burokracit edhe dizavantajohet prodhimi vëndës? Këtu për tej politikës, këtu është një budalalëk, lë për mendimin tim është dhe një hap vetë vrasës në e politikave që ajo zbaton në zhvillimit bujësisë dhe fshatit, sepse për posë që je pa saj vetëm 3 milion e gjusëm euro, pra kemi dhe një reduktim në masën prej 7 herë të masës financimit bujësis, në krasim me një vit më parë, ku ne bujësin e kemi pasur shumë të një financuar në krasim me fqinjët, kemi shënë të themi 5 herë më, më pak se sa Kosova dhe rrëth 7 herë më pak se Macedonia, ta me këto ullje, shkojmë rrëth 50 herë më pak se Macedonia. Për pradikish është një talje të jabësh bujësis 3.5 milion euro, a sa është kostoja, të themi e gati... E, e, e 200 metra uh, autostratë. Si është gjendja e bujësi sot? Bujësia ndodhet në një gjendje të miruar, edhe nuk po e them këtë thjesht në pozicionin e një politikan, një shministri, po pratikisht bara fiskale e, mbi bujësin, mos financimi saj e ka hedhur atë për tokë, një pjesë e fermave për mbyllën, edhe ato avantaje konkuruse që kjo bujësi ka pasu nuk do t'i ketë më, sepse për sa kohë që nuk financohet, nuk do t'i të njënë dhe tjetë konkuruse. Zoti, panariti, në kemi vendosur disa, kemi evidentuar disa nga problemet e fermerve dhe bujësi, si mungesa e tregut, mungesa e fondeve, ajo që ju edhe thatë, pronsia tokës dhe mekanizimi dobot. Informaliteti sa po bëhet, se duke cikur nuk ka një interes konkret që, që fermerët të paisen me njipte dhe normalisht të marim dhe të japim faturë. ndërkohë që duke cikur kjo do jetë kusht për skemën e, e kompensimit në rasin, për dhe shumë skema të tira cilat mund të aplikohen në të ardhmen. Pse nuk uh, duan të formalizohen fermerët shqiptarë? Për rësysu sepse barra fiskale, mm -hmm. nërkisa fiskale është asfiksuse. Pra prej diktisha i ka më te për interes mosjeti dukshëm, jeti brënda këti sistemi cili e rjep e gjvat, Sesa të formalizohet për të degraduar dhe për të falimentuar. Kur thoni barë fiskale, nuk kuptoni Sigurimet të shëqërore, sëpse duket si nuk ka kostot të tjera. Në rrëdhë parë, par barë fiskale për të sigurime të shëqërore. Besoj se ndoqit në po, kroniku, prandaj... dikushta që parë për akishë pra kërkohet të paguaj një vitë sigurime të shëqërore, për fermë, për si për marim, për e ti, kura i akoma nuk ka shqitur prodhimin. pra dikisha i bu shpenzim, pas i loj garancije që kjo shpenzim që bëndo të i këthet, mas e të, të kështë qitur prodhimin. Pra ndaj, kjo e bënd që informaliteti të rritet, në vënd që me masat lesuse, duke bërë pikërish lecimin e mënyrës se si paguan shë, sigurime shëqërore, mos të paguaj a priori një vit, po të paguaj për një muaj, dhe pas taj gradualisht me shqitjen e prodhimit e tjertjet e një gjithet të paguaj më shumë. Po kështu e një të gjithë vlenë dhe për barën fiskale. Pra praktikisht, kur uh, je i dukshëm dhe je uh, përbadesh me një uh, me një sistem të atimor, as fiksuas, uh, i cili të diskriminon, i cili të bën uh, që të mos kesh më leverdi, më mirë që ndrosh aty ku je. Mungesa e tregut, Shiko, mungesa munges e tregut është munges, munges konkurence. Pra di kishtë tregjit aty janë, nuk është dhe tregjit uh, kryon. Tregjit e në aty, po përsa koj që nuk je konkuruas, tregut nuk është interesuar për ty. Dhe kush janë pikët e lilset të, të fermerit me tregut, janë pikët e grumbullimit. grumbullimit. Përsa koj që fabrikat e, e, e qumshit, për shumë, me qënëse kemi pasur aktuale protestat masivit uh, fermerve duke derdhë qumshin, nuk janë më në interesuar të abdhenjë qumshin shqiptare, të haptës kanë thënë që të shmë të drejtojemi importit, kuptohet që tregu prishet nga mos konkurëshmëria, dhe mos konkurëshmëria dhe të, të, të rohet mungesës finansimit dhe taksave shumë të lartë. Mungesën e fondove diskutuam, Zoj Panariti, pronsia e tokës, sa problem, sëpse në mbetim me ato fermat e fragmentarizuara, me si shumë të vogël, Që nuk merë zgjidhje kjo, kjo, kjo problematikë? Shiko, kjo që është që vizionin. Ne, ne kemi një vizion kretë në ndryshë. Unë personalisht kam një vizion kretë në ndryshë, si si do të ka kjo histori. E para punës nuk mund bëhet më nërë dhe dhunshme. Shko është të kë të bësh takime elektorale të thuash uh, hipotekës, mi regjistro këto se ndoshta do ikësh nga puna. Sepse në radhë të parë ju duhet dinë që një pjesë e madhe e tapive e titullit të pronësisë janë komplet të çrregullta. Por praktikisht matjet nuk uh, pasqyrohen në atë që ai ka si dokument uh, titullin e pronësisë. Diku i del toka ndet, ë, pra kërkohen të bëjnë rimatje. Mirpo ai nuk i ka këto mjete financiare për të paguar një gjë më e tjerë. Shteti duhet të investohet ose në mënyrë direkte ose nëpërmjet uh, një fondi që mund ta marrë nga Bashkimi Evropian për bërë i matit të toka në mënyrë që të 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 pronsis, ato që janë darë me 7501, të mund të shkojnë në hipotek. Ti qosha ato të mënyrë të dhunshme në hipotek, ku kam para gullësira, ti përthjesh e mbartë një problem konfliktual në një nivel më të lartë. Pra do thellohet konflikti dhe pasiguria për qeshën e pronës. Nga në tjetër duhet kemi një gjë përësysh. Gjusma e Shqipëris, veriju Shqipëris, po edhe një e Shqipëris, po dhe një piesë e Shqipëris ju nuk e njojnë fare 7.501. Ta i ka ndarë tokat si në të vjetër, dhe pratikisht ti nuk mund të kërkosh tashmë që të imponosh, të imponosh një liqë ata që nuk e duan. Ajo që duhet shfryzuar është që në këtë ndarje, si mbas ku fjithë vjetër, nuk ka konflikte. Pra nuk ka konflikte me disë pronarve të ri dhe me disë pronarve të vjetër. Pra dikish ka një konsensus brënda fshatit që ku fjithë janë ndarë që duhet. Atere këto duhet kalojnë pa tjetër në ipotek. Dhe ligji duhet i përshtatet realitetet dhe jo realitetit ligjit. Ky është vizion e jonë duke e në shliruar nga këngërsh, duke mos tentuar të imponosh një ligji cili nuk funksionon de facto, do të bëjt e mundur që një pjesë e madhë dhe këtëre pronave, të registrojnë ipotek, të futën në trekt, në transakcionet shqit blerit e tokave dhe të zhvillim bujësia. Në këtë minutë fundit, Zoj Panariti, qëfar masa është duhen marë që të pakte të letemi të dali nga këngërqë e nga kjo problematikë që të pakte në ndodhen aktualisht fermerët, grumbullusit edhe me këto protesta cilat janë pamjet pa përqyshme për syrin askut, ku derë dhe të qumë po kemi para se tila edhe në korqë me patate, me qepën, shumë të tila kemi parë me lështrydhen qëfar masash duen marsime e emergjente? Më shumë para një sektori i cili jep 20% të prodhim për bruto. Dhe që merë në raport në prodhim për bruto, 0,05%. Në se Shqipëria merë për pra, e merë shumë më pak se gjitha vëndët pra, e tjera. Pra duhet të, të rritu urajohet. masa e financimi, nuk mund të lesh në mënyrë që shërage me 3 milion euro bujësin dhe ti lesh mbi barë, mbi supët e saj 20% të dëshë. Janë mundësi nga budgeti për të amështetit në të fondre? Po sa para po hargjohen për investime jo produktive për projekte komplet pas një loj vlerë, me miliona euro e ku jetën pakusim, vetëm një mashtë të rëngusi që mund pëngon të abuzime që pëndodhe me tendrat, që beso keni mm -hmm. për cilë, të kastiri, që argjohen, që në tender abuziv shpërdorohen me 10 milion euro, këto t'ja injektosh bujësis, ku bujësia rri më këmbët, bujësia mbajt më, më këmbë, dhe mbanë naturisht dhe gati gjusën më të lidur me fshatën, të lidur me zhvillimin rural. Zoj Panariti, falem dhe ju që shënë biznes. Falem dhe ju për tesu. Falem ju të dashur mishë që, që të shemi nësër, miro pafshem.